Një sasi e konsiderueshme tritoli ka shpërthyer në banesën e shtetasit Marin Begeja në fshatin Kukull të bashkisë Vau të Dejës. Ngjarja ndodhi 13 ditë më parë, por nuk është bërë publike nga policia. Nga shpërthimi në banesë, 43 vjeçari u dëmtua lehtë, por i shpëtoi këtij atentati. Marin Begeja është djali i Tom Begejës. Ky i fundit në gusht të vitit 2002 u ekzekutua nga forcat e policisë në fshatin Kukull, pasi akuzoi se kishte vrarë në vitet 90 5 persona, mes të cilve një grua 7 zan dhe djalin e tij 25 vjeçar. Marin Begeja rrëfen momentin e shpërthimit të tritolit në derën e banesës së tij. Unë këtu kam dalë 90 herët me një motor, të dalë prej shtëpisë tonë. Dhe kur kam ardhur te porta, kam hapë kënjonin kapak të portës. Në momentin që kam të ndu me dalë për portën, ka shpërthëminja. Edhe kam metër për momentin, kam metë pa, adin, pa njënja, nuk kam kuptua si se në që qam nulli. Shpërthëmi shumë i fuqishëm, sa ka dam të shpinë teme, shpinë e këti kojshisë tu, shpinë e kojshisë atë tjetër. Mua shumë pak, ka shku pak zjakë për hunët, kam pas pak gërvishet vogla, kuptan, nuk kap shtë zotëj. Marin Begeja ka dyshime se vendosja e tritolit ka ardhur vetëm si shkak i konflikteve të shumta që ka lënë të hapura babai i tij, ndërsa tregon se shpërthimi ka qenë i telekomanduar. Nuk e di se prej kuj ka ardhur. Po. Mendoni që kjo ngjarje mund të ketë lidhje me konfliktet që ka patur babai juaj? Nga ato gjona mendoj. Nga ato gjona son si pse nuk kam pas asnjë debat, asnjë fjalë me kurkan. Janë disa konflikte para 17 vjetëve ne, baba ka 17 vjetë si ka vdek baba, para 17 vjetë ne që ishën 93-shin. Së mundi me ngisht kujna, nuk kuptoj. Nga ky shpërthim, mund të ishin rezikuar fëmijët e fshatit, që shkojnë në shkollë çdo mëngjes. Unë po delësha, po shkosha dhe në gupër dhe peshkë. Së ishte ora? 6:30 mëngjesit. Se në atë moment, punë 5 minutash, kalote autobuzi i fëmijëve të shkollës. Marin Begeja kërkon që policia të zbardhë sa më parë këtë ngjarje, pasi familja e tij ndihet e frikësuar dhe e kërcënuar. Kam thirrë policinë, kanë ardhur pak me vënëse, atë mas 2 orësh mund të ketë marrin policia Tiranës këtu. Ata ekspertat. Hetimet asnjë gjë. Familjen e kam shumë të shtuar, familja. S'po shojnë natë azi për shkak se kanë pat merr me sen. Unë kërkoj shtetit, e kërkoj zbardhjen e ngjarjes. Ishte krejt të kollajt atë ditë. Ku e ditja ai se isha unë do dalte puta? Ai më ka pa prej molit në Dëlbi se moli këtu është. Ai më ka pa tortë puta, kanë izminën. Minë të rekomanduar se kam azgjit një grim, kështu, kalçuk telefonit tu. Babai 43 vjeçari Tom Begeja në vitin 2002 ishte i shumë kërkuar për policinë, pasi akuzohej si autori 5 vrasjeve dhe një tentativë për vrasje në vitet 1993-2000. Policia kishte dështuar 3 herë për ta kapur Tom Begejën. Ngjarjet e 17 viteve më parë duket se po e përndjekin edhe sot familjen Begeja, duke i vënë tritol djalit Marin Begeja, babai i 6 fëmijëve.